Okej, unë kisha me prit në studio, me ftu në studio, zotri Fatmir Limaj, shu që i dëshiroj mirë se ardje në studio të emisionit Rivon, për shëndetje, mirë se ardhe. Si e? Ndama. Ndama. Atje kemi Lotina Azirin, kolegën time, dhe shumë mirë e themi mrama se na fillum ditën. Edhe ta shapi bjën që të rruj. U të rruj ashtë. A, u të rruj, po tërë, po. Dje kemi harumi i tregu që mi thonë, fillim, mirë dita, ma ndejmë fund natën e mirë, po prej sotit e regullum. Ka kanë si dishuar, mirë, mirë. Mirë jemi. Ju ke falje për vënesën, po pak trafikin kërku me të rejni. E, këtu i bjën që kena me folë ma shkort. Ose okay. Kena me shpejtu bisedën, ha? Pa, si dëni, si dëni. Kom dëshirë me mujtë me i shpalos gjitha pytjet. Por që shpresoj që kemi me arrit. Një historiat, atë pika shkurta, e kemi nxjerë, edhe është kujdes Blerta, edhe që një faqe ka dalë. Ta është dhe më thonë që ka shumë qka që të flasim me Fatmir Limaj. E unë kësha dashtë me fillu nga jo pjesa ku dështa se shumë nga kanë shkru pëse për politike, kësi më thash, Fatmirin nuk e kemi këtu me folë për politikë, e kemi këtu me folë për krejt diçka tjetër. Pas kemi na kursi dhe ne e vërë mirë. E, kështu që, ja kemi me qenë të relaksum, ja pelëm këtë pashë sporti. Kështu që, kështu atë është të këthejmë në moshën e rejtë juje, e di që keni linë Malishev, edhe shkollën fillore e keni këthynë Malishev, por pasaj, jeni këthynë, faktikisht keni arë në Prishtinë, keni vazhdu me shkollën mes, me studimit, edhe jeni jurist me profesion, po? Po. Edhe, a i shkon ma mirë të shkon jurist në skin a me politik? Që ta shkjo, profesioni, kjo politika është univerzale. Do të mi pas disa instikti, do edhe në tije. Po. Po në fakt, përcaktimi i jetësori joni nuk ka qenë i përgjithër politika. Po. Rëthonat e tila ka qenë Kosovë. Unë kam dashur profesionin tem si jurist. Dhe, do më si fmi, nëse mund që kur banët ato fidanjeri me pasin përgjithje. Po. E kam dashur dhe jam orientuar në drejtimin si jurist. Për faktin e shumë padrejtësive të asaj kohë, të këtë që gjitha gjojnë e balafaqun, që e balafaqun vendi, po edhe nga kërështë e dëshira ime që profesioni juristit është jashtëzakonshëm, pra e sonë juristi mirë. Po. Në më tonë, se zakonisht këta profesioneve tjera, thonë juridiku është i thotë, është një profesion jo shumë atraktiv, nuk është ashtu. Është përmenimin të profesioni i jurisës, se juridiku, si gjyqtari, avokati, prokurori, shkruesit e ligjeve, drejtues e avokate kompanive, korporatave, gjithë ato, është profesioni më i gjallë. Varet sa juristi, si me thonë, diferenca mes juristit e bënë sa arrimin gjallë shkronjet. Dhe me thonë, ligji është i gjallë, nuk është lexim. Prandaj edhe Kosova ka pak interpretues të ligjeve, si jurist. Se çdo shkronjë në ligj, çdo nen është i gjallë. Ai përcakton rregulla, ai ta vendos jetën, ai ti zgjidh problemet. Po. Edhe për mua ka qenë përcaktimi ka qenë që të jem një jurist dhe besoj që nuk kam hedhur dorë nga profesioni. Si dihet, kam shumë jo, kam shfrytzuar si... edhe në politikë, kam shumë ka shërbyer shumë juristi. Po, ajo që ndihmon sigurisht juristi, ka shumë. Në detyrat, në funksionet, në parlament si ligjvends. Edhe ti e di parlamenti jo vendi ku bëhen ligjet. Ashtu. Edhe pa pas profesionisht mund të nxjerr ligjet këshia, kështu që mua më ka shërbyer edhe më ka shtyr me perfeksionu profesionin tim. Ka qenë shumë i gjallë në fëmijëri. Kështu që çka ka ndodhur në shkollë fillore, prej ta flasim për kohën kur keni qenë Malishev. Kështu që ka qenë jeta për ty, kështu që ka qenë për familjen, Fatmirin familje, familja për Fatmirin. Se unë në 79 prindi ka marrë shtëpi këtu banesë në Prishtinë. Edhe nga 79 aty tje pasaj kemi pas jetë edhe në Prishtinë edhe në Vellindje. Deri sa, si që tha të ju, pas përfundimit shkollës fillore dhe atëherë ka qenë shkolla mes me orientuar 2 vjetë, përgjithshme pasaj drejtim 2 vjetë. E unë kam kryu në jetën e rejtë Suarekës 2 vjetë orientim, pasaj në Prishtinë, e kam një vendosë dhe kam jetuar nga viti 1985 në Prishtinë, si në zonë si shkollës mesme, edhe kështu ka vazhdu pasaj. A e jetnu me prindë se të kam pru në Prishtinë? Jo, po jo se, si me thonë, kam qeni, si me thonë, një mosh
pak më e pjekur, dikun 14 vjeçar, 15 vjeçar. Shpejt jam integruar këtu në shkollë. Edhe pasaj kemi kriju rrethet tona shoqërore, sikur që të tjera. Po pak a shumë jeta ka pak më ndryshe atko, ka qenë jeta me shumë turbulenca. Të 88, 89, pasaj një zhvillimet maja, që detyrimisht kanë ndikuar atë një rrit në atko. E po, normalisht, se cilë ka një farë feminije problematike, varës nga kërështë e djemë, më në ka një farë djali pak shtu kërështare dhe, edhe nuk e më ka një rahaqë, është e vërtet. E, se këtu lidhët dhe këtë pjesën edhe normalisht për pjesën e kontributit për Kosovën, se nuk është vetëm kjo pjesa kër e njohim edhe kër e dim që kenis si i rritun me dit, po edhe si fmi ke qenë aktiv në atë pjesë, ka interesu. Ke prejkë shumë gjonë atë cilat dështa njerës nuk i din. Po çu shmeton tash rrethonat e kanë qenë sisoja, po din në një atmosferë. Atmosfera po ka shtyr simptomi, mësuesi, ambienti, familja, rrethi, tip që mund me kap në pjesë në epizod vogël aty ku kanë dëgjuar çapo bonte si po zihet. Mbas të të nitën burgosjet, krejt ato kanë reflektuar që kush e kemi pas kanë ardhur familje që në mënyrë është atakuar. Padrejtësi që po gjithkund edhe tani si fëmijë si fëmia dhe ne ti dalim më pa, dhe më gjithmonë, ki pa fëmia dhe me konë gjithmonë me pretendu me konë i madhë. Më mërë me gjëra më të maje se sa të moshës ti. Ne ka ndodhë për shambull si fëmi, kemi kërë në kontatë të njëtës, kemi mënua na me shu parola, sa kemi qenë atë e 7, 10 vjetë, 12 vjetë. A ki pas shok për krahës, atë kanë thonë qëka i ka bëngë, shtu ku e njësë? Po, që shia kemi po se nga kanë mbyllë, nga kanë izolua, të një nërë prindë me nga marë prej izolimit, për shumë kujtojnë, nëse nuk ka bëjnë datët 3 a 4, dikun, kemi shkru parola ta se ku e Kosova Republikë, po një nuk nga kapë të ligje, dhe nuk kapë këtë prindë, të lashe jo bëjshën prindë. Nga kanë futë një posë atë, një objekt posës, një 5-6 shokëve, edhe nga kanë izolua, po që kemi ditë një. Dhe e sajnë arprejnë me në marë. Ka qenë tonë shënda juve? Jo. Po vrejtje tani në... Ka pas vrejtje në shkollë. Si edhe arsimtarve ka qenë pak ma nyshe së kërtash në të kohë. Dhe në ka pas... Autoriteti ka qenë tjetë, prindi arsimtari për dhe barabartë në qenë. Dhe pak ka shumë, si me thonë, një farjetë e feminore, rinore, në përpuzit plot me klimen se dhe në është batafequar vendi, prindit, atmosfera, së kurse që është, dhe sot një rritët katët e atmosferës e ambientit që rrëthën. Ne ju në kanë rrëthuar atër që të situata. E atë kujtohet, a ke pos në një arsimtari cilit ka thonë ti kime qenë kontribuci ma në Republikën e Kosovës? Po, ka po... Kësa energjie, për shka këtë një aktiviteteve që i ke pos? Qërë në kam pos një problem, kam pos qef shumë i ka të shokve në klasë, mësimet. A, okej. Edhe zita shushosh për para, kërë në pytë në zënësit, edhe në bankë kërë ke pas shokën, nëse e këmë di diqka, nuk o mund për e ka dzu. Ose në këllat tjenë përbanë të rrasës zë, diqka këna gjune e letër, edhe shpesh kanë dohët që jem lërgu, më kanë lërgu nga ora, shpesh kanë dohët, në kanë bërtit, po një nëra ka pasa ose ku... Unë e kam doa shumë misërinë, filozofinë, edhe që tukë paka shumë tani kanë që të juridiku. Edhe si me thonë, kam lezuar libra që nuk e në kanë përputje me klasër, kam lezuar libra krejt tjera, një gjëratat më të rriturat. Kam pas qef mu pregadit për mësimin, pare se me spjegu arsimtari, të shirem. Edhe qef e jemi me nëzonë ngusht arsimtari, me ka zu që po di, unë e... Me dalë ma për para, po. Edhe ka po se rras një, njërin nga përsham, njërin nga arsimtarët, thonë që një farmënyre për të... Këtë farë toleranzë që jemë të e bonë është të përshet diçka të ti që ka me ka diçka e rëzak është me mishërbi këti vendi. Kështë që keqë toleranzë që po e bëj, është parësuj që përshet diçka, diçka që ju, si me tonë, pret një rrugëtim, në rrugëtim i cili ka me ka, ka me pas impak, ka me ka diçka e rëzak është me për vendin e këti. Për faktin është për ato atë pjesën e, su që thashtë, jam munduar edhe si me thonë edhe kemi urryrë, egoizmi nuk e kemi dashtë, një për një loj altruisti. Dëshira jam këmë qëfë me gjitha ta shokë me këmë të sukses. Këmë ka njekë edhe në studime. Për shumë në studime, unë me ta shokë që këmë qenë, nëse s'kanë qenë dhe ata të pregatitë për pravim, si më futë asë në pravim. Vështë që me që ta shokë bashkë me dhonë pravimi, për shumë në fakultetë.
E tash, këtu isha ndalë pak, se atë kam su njetë shumë kjo pjesë. Po, pa tjetë. Kjo përkrahja që e ki pas solidarizimi me shëqërin. Po, sigurisht që po, a mene që është jetësore, socializimi, me shokë, me shokë që jetësore, ndima, zgjate e dorës, bashkëbisedimi kanë qenë fundamentale. Po. Shqene, komunikimi o shumë i rëndësishëm në familje, për te familjes. Aftësia ose mënyra e komunikimit e afrën njeri ju në largën. Në jaskuqësja shumë i zamën, shumë i mënyrën e komunikimit qasën si e ka, dhe në bëse kjo e në kanë dimu këtë komunikim dhe një parë solidarizimin, është edhe kuha ka qenë atje, po. Në atë kuha, po si do që tjetë, mund ka shërbi shumë. Ju keni qenë antar i shtabit përgjithshëm të si komandant i Pashtrikut, apo? Dhe kur erdha ai moment, kur erdha ajo kohë, çka ndodhi? S'po ndalemi kështu në periudhën e luftës, është normalisht është folshëm, edhe janë bërë intervista shumë ta me ju. Po për ju çfarë ndjenje ishte në momentin kur u pa që u realizua ajo çka kemi dashur, duke u kthy në fëminin tënde? E pa imagjinueshme. E pa besueshme. Edhe asnjëherë nuk kam menduar që kam prit lirinë e Kosovës. Do të na kanë larg, shumë larg. Aja që ne motivi ose motivimi ka qenë, hajtë e opëm në një shambull. Edhe, si që thashon, kam pas dëshirë shumë këtë literatura, në që jenë bazu shumë akon biografit e personalitetet të mla, të njareve të mla të shteteve, po. Biografit e vetë shteteve. Edhe, historien e kam suar që lirin e zëtërën praj sa je i gatë që me dhonë për to. Edhe sot, dhe lirin individuale ki, për e sot ti e meritojnë. Dhe liria ka qëmim, dhe me thonë, ideja ka qenë që nuk mi afton vishë me thonë e duham Kosovën, nuk mi afton me thonë jemi shqiptarë, nuk me thonë me full të virtitet e tu në të mira, jenë pa me eftushme, nuk mi afton vetë mu qajt që je okupuar asë ki të drejtat, për të drejtat e tua duhet me luftu, duhet me angazhua, dhe në anë atë kohë, dhe me thonë në rezervë në djemë veteri, duke marë shamë natyrisht, gjeneralta para nesh, sa jemi t'gatë që me pagu për këtë liri? Edhe tash, besej së kërë shumë shok tjera dhe unë këmë thonë që ne dikush duhet këtu me kërë gatë që me shku në sakrifica maksimale, në që për me tërgu që për një me, ne jemi t'gatë që me luftu me dhe shmim për lirin. E tash, në qitë ku, në qitë orë thonë, nuk kam besuar që ne dikush duhet mund t'a presim lirin, ku marrë dikush tjetër pas nesh, me dhe një shambull, që dikush tjetër me vazhdu, se për këtë liri javlen me sakrifiku, për të tjerët javlen me sakrifiku. E kura ardhë, mu personalisht dhe më thëmë, asë njëherë se kam menduar që unë kam me përjetuar ato që kemi përjetuar tash e 20 vite. E pa imagjinueshme. Kisha me dalë edhe normalisht pak se edhim lufta si është, po përshka këtë lojt e emisionin, ndërshta ato pjesë të relaksuse që ndodhe gjatë atyre ditve të luftime gjitha ato. Por që, më interesën edhe një gjë, se kemi shumë familjarë që në ndjekin, a keni qenë, se keni, ju keni 4 fëmi. Po, 5. A keni qeni martuar, 5 fëmi. Po. A keni qeni martuar para luftës? Po, kam pasër, para luftës kam pasë djallin e dy vajza, dorimin Blertën edhe Lale. Lale ka qenë në atë ko 5 vjeqë. Po. Në fakt, jo, Lale ka qenë 3 vjetë e Blertë 5 vjetë. Dorimi ka qenë 7 vjetë. Dhe më thotë të tre fëmijë këm pasë para luftës. Po. Dorimi ka qenë 90-tës, Blerta 93, Lala 95. Edhe bashkëshortja ka ditë statusin e juj, dhe më thonë angazhimin tuaj. Po. Edhe ka pasë momente kur është lodhë që ka thonë... Jo, s'po s'mundesh me i bëgë këtu pa bashkëshortë, pa prindë, pa familje, nuk mundesh. Po. Qenë, të janë qenë aktivitetet... E kemi pasë për krajën, shtu dhe më thonë... E pa mundër, pa një mështetit fuqishme. Nuk mundesh, a i tash, që qënë, tash një punë nësën e marë, pa të më pështetin e bashkëshortës. Le e ma aktivitetin legal, që ti 99% e ki për kushtimin këtë dika tjetë, e mas pak të zero gati për familje. Edhe për fëmijen, edhe për gruan, edhe për kohën, ato e në konë luks për atë kohë. Përse që krejt këtë pjesë e ka pas në bishpat, ola bashkëshortja, edhe prindrit normalisht. Edhe prindrit. Dhe une nuk kam pas asni, si me thonë, e më ka një liruar nga këto dytyrime, krejt për kushtime jam ka qenë në rrugut që kanë zgjedhër, dhe sigurisht që pa mirë kuptimin para prakisht të atyre njerëzve, dhe më thonë të këty prindve dhe të gruës,
nuk e kisha pas këtë rrugë që kom pas, kur. Asnjëherë. Domthon ajo ka qenë një ndihmës shumë e madhe që më mujt me realizuar. Si më thon që është nona baba, pra tani pas fund bashkëtorë ka qenë bashkëtorë jam në gjitha këto. Në gjitha. Domthon prej ditës parë deri në fund, deri në ditën e fundit të luftës ka qenë bashkëtorë me mua 100%. Sidomos ka qenë momenti natë shtatës kur kanë filluar arrestimet, unë jam larguar. Vllau Demir është arrestuar, baba është arrestuar. Ne na kanë ndjekit policore, musëm për fatë që s'm kanë qetu në shtepin atë ku, kura vraza Erpa Jaziti, Edmundi dhe Hakifi, në 31 natë shtatës. Unë jam larguar nga shtepia, për krejtë shpirt. Familje kam lanë vetë, Demir në burg, baba në burg, për kujdesin, për familje ka pas nana dhe gruja, mija vogër. Dhe për më tepër se 2 vjet krejt ato të lashe të shtëpisë e mbikëqyrjes familjes që kanë pasur të 2 gra. Prandaj e kam picked up gruan, gjenin femnore të njën Kosovë. Imaginari në tjetë në ditë nana ka pasur me shku me pa në burg Demirin edhe babën. Baba ka qenë në burg Prizreni, Demirin në burg Prishtinës, serbet ja linshën të njëtë në orë me shku të njëtë në ditë dytë. Dhe ka pasur me përzgjedha me shku të djali, a me shku të baba. Kështu që nëse diçkohet sot, e me ne që po jemi në hakë, nëse krejt që të ku jemi sot që këj kom, e se mos Kosovë, meritori kryesore është gruja, më sara në këtë punë që e përton. Shtylla kryesore, për krejta rritat, liri, familje, gjitha gjë që sot e kanë shqiptarë që të e kanë të ju falendru nana, grave. Po, nuk e kemi dhe të më shote galicën, që e kemi përmanë si... Sa e depo jemë, se nga polem burrate, burneshte, atë e kjo zhagonion, une, gjithku është klasëm, duhet me pas burnije, duhet me ka burrë, jo, jo. Te shqiptarët, shtylla kryesore, zemra këti kumbit, është nana, është gruja, është vajza. Edhe krejt mire, që kanë njën që ato. Ta ne vinë dikur, mas një me 10 të tje, vim në mashkët. Prandaj, Kosova i ka bërë shumë. Prandaj, unë jam i otarë asaj që femrës, hapsire, mundësi, edhe me nërruë, me respektuë, me vlerësua ta që ka bërë. Nuk akon letë me konë nanë në të kushtë. Në të kushtë shumë vështira. Me vetë dëshirë, ka i këdojnë nga knesit të saj e personale. Ka sakrifikuar karierën e vetë, ka sakrifikuar kretë që ka jep knesit në individit, për hirë kujtë të fëmijës, të borrit, të vlahot, kanë qenë ato kodët. Në me thonë, aja ka qenë shtylla që e ka mbajtë familjen, sidomos në rrasë së kërtona specifike të okupimit. Kështu që këto 2 gra janë, kanë qenë, si me thonë, kretë që ka kemi ne i vlëzit e familja tash, është të ju falen drukë në 2 grave. Po i këthejemi sërish atje kose luftës, kësha dash në një moment, përshka ke misionit që është pak ma relaksues, ndë një moment veçan që e mbanë men që ka ndodhë diçka dhe që ju ka bu me qeshë gjithve aty që keni qenë, sepse ju edhe normalisht që keni qenë edhe komandant, keni pasë përsi për shumë ushtar, edhe është dash dhe njëherë me relaksu atmosferën në atë situatë vështirë, nëse ju kujtohet diçka. Sigurim dhe që po, ka shumë momente, se jetë, mbili në të rase, aty njerëzit e shfaqin krejt ato që e kanë brenda. Për shumë, isharë një plak, një burë, 7 diçka vjetë, qështu ka qenë, dhe isharë me na vizitu. Edhe, kalimu më taku mu. Edhe për një fshatit lartë, ku di unë. Unë s'kam qëllu në komandë, mas një ku ju më këthy, ata djetë një kanë thonë që sonë, është kanë thonë po e presë, ju më marë 5 orë në kamë, du me pritë me po atë njeri. Ne dhe, kur e rëdha, po më thoi në ushtarë, është një plak të aty të prita që një kuët gjata, e qëka ka, nuk e di, së për nga të rega, për du më taku dhe i për në tru. Shari, okej, ku nga ta qatë? U afrova, o, që si e, mirë, hajde. Tha jo, tha, jam të ju e prita komandantin. E po është që si jam ushe syni. Tha shani, të për hajde një mrena, pim ka një kafe. Dhe vjene, ullëm nga dhe ishë si ku e dreke, hangën që është që të fa dreke qysha kanë kushtet luftës, po e pim ka i qaj edhe po vazhdoj po përmë a bet, dikur ma përmë, Allah i le dhe, ka vjeve qaj njeri, kur vjen? Tha, shekun për lypë, tha, që likën, tha, unë jam, ku është?
Që ka kërku, ku për neve, dhe shë nga paska gjerë. Që nga paska gjerë? Do më dhënë kërkasje, ne? Pa e tha që 60 kila për trup, se paska, ta për kërkote. Unë ta ku menu, tha që ti e 4 metra njeri, musej që dhe këtu dora e kaq. Tha ma mje më të kisha një uftë. Kësi rase ka, ka lojdaj rase që këmë dojtë. E ta është me të regu për ushtartë, a ka pas shumë trima edhe në një fjallë me thonë shumë frikaca. Pa, ta s'kam pas kam në shku, aty kanë qenë bashkë. Shqeqeni, duhet me bëni dalim të madhë, ushtëria profesionale, me ato vëllënëtore që fa kemi qenë, dalim i madhë, ju sikur në filma. Gjdo djallë, gjdo burë dhe gjdo vajzë, që ka avvesh në të një formë, pa e ftu kërkush, pa e qu kërkush me zërë, pa na interes material, po thjesht, zemra, shpirët i ti ka thonë më vëdhesh, a i ka rritë gjitha të. Dhe aty s'ka më diferencë, kush e ka më trime më pak. Ata si në konfrika cak. A i që ka posë 100 zgjide tjera dhe avesh në një formë, atë në bitë frontit, veç këtë frika cak së një thu. Kjo frika njërzore, se si dhe kemi posë. E, unë po du, se ndështa e shtrova pytjen gabimisht, dështa me kërkuat Valla, në rastë që Valla për tutë në shka, dhe shka nuk është puna mirë. Në njerë zhjem, qysh jo, ka posë situata, unë e punë një fulë për veti, ka situata kur ti, si me thënë, ishtë në të trupit të kërsasin. Sepse je të avdekje, se këndë, ose shë shokën të ju vravë, se shë të ju plagohë, se plagohë se shvetë. Normalisht, gjithë qenë një njerëzore, që është normal qenë njerëzore, të kjo pjesë e pëndoshme, e qenë një Veqë dalimi mes frigacakut, qyqanit, edhe trimit, është a e kontrolat ti frigën, a frigat kontrolat ty, që këtë dalim. Se në tonë e kemë frigën mrena, panikën. A e kontrolat ti frigën, apo frigat kontrolat ty. E, djemë të vajzët e vëqëkës e kanë kontrolua ta frigën, dhe jo frigata. Alësërrisht, unë besoj që edhe normalisht kokat e kanë orientu që është duhet. Tani aty është pak edhe... Unë e besoj në Zotë dhe besoj që dhe atë Zotit. Zotit ka ndihmu me dojnë ideje. Shqeni, unë 25 vjetë i kom pasë. 85.000 banor i kom pasë në nënbikëshyre, me qëta djemë, me qëtë brigatë. Gratë, mi, pleqë, ftëftë, shi, borë, granata, panalë, ushqenë me mungesë. A dini edhe shpesoj që kur kërkush më sprovohet, që ka të me thonë, që me një vendim të angin, Me një po ose jo, kushtë të me jetë njerëzve atje. Një vendim i gabur, aty, me një heraja, nuk kushtë të me më thonë, hajtë sa rogut nështë ta përmisohet, nuk përmisohet, gabimi, mund të kushtë të njetën e njerëzve. Dhe tash, si 25-26 vjeqarë, ju keni posë momente, kësë keni posë qarë pa ma vendime. Vendime operative, vendime me shumë e morë bukën, me shumë e morë ushqimin, Lej, me zgjithë 100.000 probleme, na kemi bo jetë atje, në qëtë kushtë a bo jetëa. Edhe tash, eri nga mosha, me ata shokë që, krejt ata shokë që jëmë posë rejtit një konë moshës prafësisht timen, e matëri, ju keni marë posë me marë vendime. Nëse një vendim, vendimi juaj ka qenë gabim, urdiri juaj ka qenë gabim, ka kushtu, ka mund me kushtu me jetën e njësë. Që ka ndimoj në të situatër, në përse që të ndimoj një modhe i zëtë, bindja që kemi posë me shpirët e me zemrë atë farpune, në rrugën e drejtë, me bindu që imë në rrugën e drejtë, në shërbim të që aty në thmive dhe grave pleqve, vendosmeria jurën që ne nuk e lëshëm këtë vijë, dhe nuk e na milion forcët që të nike më futë të populatat civile pa në avraneve, gjitha që tu në ka ndimoj zëti që pasaj edhe vendimit me ko drejta, edhe ata njerës, 85.000 banor, asë njerës se kanë po ftyrën e policit dhe ushtarit sërbë. Dhe s'kemi pas, asë një viktim, e mos të flasën për ato dhunimet që kanë do dhe vëndet tjera. Kështu që, atë të pjekun, atë të ndimojnë, po janë shumë të rana. Kështu që përdo mishallat zbëlla faqohet asë kush, ma asë njerë në të situata që fara kemi kalu, po kanë qenë... I kemi edhe 3 minuta. Unë nuk du me mi kjo pjesë shkurtimisht mushim me marrë diçka prej, se ju keni përvojt madhe jetësore, dhe më thonë në gjitha aspekt, shumë situatat dhimshme, po nga njëherë kanë thuhet që shumë mirë që këmë qëllu aty. Ka qenë edhe rasti tribunalit të Hagës. Edhe aty e keni taku njeriun që e keni luftu.
Kështu që a ki me na tregu ndonjë përvojë të veçantë ose që thonë me i marr hak edhe kështu ball për ball në bisedë. Jeta e çuditshme është. Po. Sidomos për ju votrive, ku ju në tri keni jetën përpara, çka provoj jeta? Po. Kurse kisha imagjinuar që kam qenë në një ambient këtë rast para burgem. Me krejt krejo në shtetit serb që i kena luftu një tjetër. Me shefin e Udbes, njëri që ma kishë bërgojës vlavën, babën, kishë vra shokët për balë. Dy vjetë kam nejtë me i visa së në shriqin me një katë. Gjitha ditë prej me njësit dhe i mbrami mi ka një ambient që shutu, salen. Gjitha ditë bashkë. A keni full? Gjitha ditë, gjitha ditë. Dhe s'ka pas ka me... Me presidentin e Serbisë Milutinovićin e kemi pas për balë dhe umatë. Shesheli a kanë katin tjetër ma lartë, Miloševiqi a kanë katin e parë, dhe ma krejt krejt u shtetin. Edhe, jeta që ditëshme edhe në qërësilet. Më pasna për shemë dikur 95, 96, që ka marrë që kësi të atë me kënë tjetër, është e pa imaginushme. Pra ndaj duhet me pas një farë konsistencë në jetën tënde. Ku nuk i dijet? Ka shumë me ta kemi pas shumë. A ka pas ndë një moment që e kam pranu? Po, pa tjetër. Dy, nështë të NSSD, a kemi ku, për dy gjëre kësha thonë të bëju, kësha ndaj. E para, me ka bo pyjtje, qysh më ki pështu 97-ën? Qysh më ki pështu? Po, po, ta kemi vu pritën, po dhe, ta kemi vu pritën, në natër kur avra Zerba e Zitin në Pestov, unë kam leviz nga Prishtina për Malishev. Dhe, si mas, dhe më thonë, deja tjetë që kom ditë. Po. A ki pa historia shkon me ato se ko puzzle, shkon t'ju kompletu, t'ju bo fotografia. Kam shku prej Prishtines për Malishev, kam qenë me një jugo e të bardhë. Jugo e 45-et. Po, asaj kuat. Edhe pak pa u futën në Orlat një dhe krytë që është anej, përpej, më ka shpërty guma, e kjerit. Atëherë, s'ka pas vulkanizera, s'ka pas devizjet kjerë, në ura në nëndë, merë, s'ka pas kjerë. Jo më ullë, një mdallë të një shokë i mi për me marrë një gumë. A më nënë Renault 5, në Raultit 5, me janë gjitë gumën. Në jugo, po nuk bëshin ato shërafat burën. Po, po me janë gjitë. Edhe, unë insiste që gjithë qysh me shku për shpia, e të kërri të na, që është të edhe ja mërë akjerën e ti. Renault e bardhë, me regjistrim Prishtines, e mërë a Renault, në fakt, jugo e bardhë, me regjistrim Prishtines, unë e mërë a Renault 5. Kënde Renault 5 bukër, të bukëra? Po. Të forta. Edhe në gjyra kuqe. Tjetër vetur, këtë cështë. Edhe kam kalu, edhe më shku në shpje. Edhe në qëtë pjesë, po për mu ka qenë një thjesht një aksident. Bili me shumë nervoze e gumba që më shpërtuji, që më bani të lash. Një anarë, ftoft. Po. Kur im shku në Hagë, e kemi, e më ka bënë këtë pyjtë, qysh ki pështu në pritës në natë e shtatën, pëtën për kujet i folë, po për të rëgët datën. Rasi Zahiri dhe ne, këra për cilë deri në Komaran, mas Komaranin në ki, nuk ish duk, je ka me jugët barë, edhe në anëra. Tha, keni po, ku i ki marrë informacionet që ki prit? Keni prit, që fa informacionet? Dikur të ajo ka informuar që keni prit. Janë një 7 atet që jenë suspenduar nga puna nga ata që kanë dishu si shërbimi dikush ka furt. Në anëra për këthej trakën di me kujtesis. Ta është me jugo në një janarë të tretën i në natë e shtatën, pjo i thamë, të vërë të rëllatit, më ka shpërthi guma. Edhe, të është e ku marrë e në 5. Qëfa në gjyre ka pasë, është në gjyre të kuqë. Dhe me thë, ki vazhduhet, po. A ki në ku, a rrugë, o zëtë një, kur fra informatis, këm pasë, ka këm shku, ka shku e gjithë këm vazhdu, veq e këm të kërën. E dhe me thë, shërbimi ka pasë informatat e tabeles, e ka pasë në gjyren, edhe tipin e automjetit. Fati im, guma është për ty, unë e këm drukerën, edhe këm kallu në përprit, e s'jam... Edhe i ki kallu asaj, aqaj... Që një ka farë. Pa i sërit e ty në tjetra është, ishte të bimi ma në Prishtin. Këtu, dhe anë e atje është ishëm televizor një live, edhe ishëm bashkën të farë ambientin e përbashkët, ishëm mija njerës, këtu me postera, fotografi i tonat, edhe aje ullë me neve, për më të qënë ka ndodhë. Për ishe fotografit e neve treve, Haredini, Tisakit dhe tamë. Kërë krypje thamë, është të bimë pështes për ne. Shumë njerës këtu, Prishtinë. Si është e mundër, tha. Ju, tha, me minja vetë, ta ka ndalë, tha, në shtetit juj. Unë, tha, që 30 e ku sërviti, kom shërbju Serbisë, shtetit Serbë. Fëmija, jo, familja ime, thashtë, dënet, ilegal në Beogradë. Dalimi madhë, kjo. Qështë e kita spikimi, këtë mu?
Atje të juve ka ndalë më mështet, atje i dhe në hagë për krimi luftë, atje dhe në për krimi luftë. Po. Po familia jem të arrej legal, në atë kuho pa dropë i gjëngjic, ishë kriministi servis. Po, ishë kriministi. Thash për mësme që gatë këtë debatë, ku dalëm në bërë atje më shëtit klasëm, po ta tha me dy fjallë. A pjeshe thatë, a i po atë poplin tonë atje në Prishtinë? A po atë ri, po, të reja, po. Gjënata ndëshme, tha po. A i po atë njerëz me ftyra, bëzë që ishën po. Krejt thash ata që ka s'kan pas. Me luftën tonë e kanë fitu lirinë. Dhe ata logarisin që edhe na kanë adhën i kontribut për qitë lirinë që e kanë sërë. Ndërsa serbe të ju, popli serbe ty të këqyrë, si një që krejt që ka pas, në luftë ja këni hupë. Që kjo është dalimi luftës drejtë dhe luftës pa drejtë. Dhe që kjo është ta që ka ne përfajsojmë, e që ka përfajsojmë ti. Ju me luftë i keni humbër krejt që e keni pasër. Ne, përmes që asaj luftë, kemi fituar krejt ato që ka si kena pas, dhe ai popull atje poshtë është mirë njës për kontributin ne që e kemi bërë. Zotë Rilima, i faleminderit shumë. Mu vjen keq që nuk mujta me i kry krejt pyetjet. Ne kam edhe një herë tjetër. Po, do të jemi prap, do prap si ditë jetës, do të jemi prap së bashku, ju falenderoj shumë. Edhe normalisht gjithmonë falenderues për kontributin. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë.